Aldrig. Ikke. Då ska vi ha aldrig. Vi är. Är vi på kalla njerzi? Kalla njerzi. Vad är det? Kan vi kämpa i salonen? Kan vi? Gadal. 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 Shpejti vini ti. Kush vini ti? Po si mi zina stresumi. Hajde të ishim stresi. Hajde shpejti ti në rapë tani. Shpejti. Na falim, ja? Po tani më më prit. Po që që ti më shkuta nga? Po jo më më në fatë. Po më fatë. Me fatë. Hajde kush hajde, ha? E kam e famë dhe shefe, e kam e famë dhe shefe.